Po rëndësi ka që kanë bërë punë guidat, që ke marrë guximin ta marrësh vetë apo jo. Pa. Na thuaj ndonjë gjë, si ishte? Kam hequr frikën. Ajo Ke hequr frikën. Sa herë ke lëviz me makinën tënde? Tani si kam numëruar, po kam lëvizur ta. Mirë, që në të sajtën herë të guidës, more guximin të marrësh makinën tënde. Që në të parë. Seriozisht? Po. Me vërtet? Po. Do të thënë bëm një guidë bashkë, pastaj more tënde. Po more guximin, po. Ti jepja vetë. Tani se kam marrë vetëm fare, por që ti jepja vetë e guximshme, se Po, ti jepja shumë e guximshme. Unë kam thënë që u heq frikën, po jo që me të parë. Tash që ma ke hequr që me të parë. Shumë, shumë mirë, për zotin, më bëhet shumë qefi. Po unë e them gjithmonë që gocat, sidomos ju që keni patent, më shumë keni frikën Po, është e vërtetë. edhe guximin, atë që unë luftoj dhe ju motivoj, se sa jo djenin, se fundja nuk është dhe aq e vështirë, se automat është. Po, është ajo frika në rrugë. më shumë Po, se sa frika s'të lë të ecësh përpara. Bravo, më bëhet shumë qefi.